Vllaznia ka marrë vetëm një barazim ndaj Ignatios në ndeshjen e rallës, atë të luetur pasdita së premtes në stadiumin Lori Brigji. Në fund të takimit është fiksuar rezultati i barabartë 1-1 dhe si rregulloi shkodranet marrin barazimin e katërt rallëzi, çka tregon se disa gjëra nuk shkojnë ashtu siç duhet në rallët e tyre. Ka qenë me sfushuri Dimiri, ai që ka kaluar i pari në avantazh Ignatin në minutën 40, ndërkohë që për Vllaznin ka barazuar me sfushuri Krim në minutën 70. Ai shënoi një gol historik të tremitin e kuqit blu në kampionat, por që nuk i vleti atyre për ta fituar këtë ndeshje. Tomas Berdariç pas ndeshjes u pa qartë se ishte zhgënjur nga rezultati, ndërkohë që trajneri Ignatios Ramadani dhe mesfushori i kësaj skuadre Shtupina u shprehen se ata mund të kishin marrë ndoshta edhe më shumë nga kjo ndeshje. Është e rëndësishme të analizoj mirë ndeshjen dhe të mos gjem alibi, nuk e kuptoj pse në pjesën e parë ishim në ngadalë me topin, me pas dhe në mesfush kishim mundësi të dilnim përpara, por nuk e di pse nuk e bëm. Me pas pësuam gol, por sërish ishim në ngadalë. Mendoj se kishim mungesë efikasiteti dhe kjo na penalizoi. Kur vesenin për qenie nga skuadra më e mirë e kampionatit, këto gabime duhet evitohen dhe mendoj se kjo sfidë nuk u fitua prej gabimeve tona. Mendoj që u mbrojtëm mirë dhe dinim që sulmi jot duhet të jetë me shumë pak pasime dhe në kundër sulme, që arritëm të shënojmë një gol. Patëm mundësin për ta dikëshu rezultatin, dhe shëtë ishte ajo edhe një ndime madhe, mirë po nuk realizoj. Gjithmonë dëshira me madhe është të këfudhisi për të realizuar, por unë e përkraja këfudhis ka bërë mjaftë mirë këtë ndeshje, dhe si çdo skuadër, kur humb rastin ndëshkohesh, edhe ne ndëshkuam, në fund prapë mirë që mbajtëm këtë rezultat, se përballë Vllaznies në Shkodër, një pikë mund të jetë shumë e madhe. Besoj po jam i kënaqshëm, duke parë edhe lojën që zhvillume. Besoj që meritoshim më shumë, por gjithsesi kështu është futbolli edhe me një pikë në kënaqshëm. Çdo Shkodran ku lëkun Vllaznies ka një emocion veçantë, por gjithsesi unë Vllaznies uroj sukses edhe në fund shpallë kampion edhe Ignatia të pështetoj për kategorit. Besoj që skuadrën e ka atë mirë, por rezultatet e jave të fundit nuk tregojnë në forcën e Vllaznies. Gjithsesi kampionati është i gjatë, mundësit i kanë, por duhet jenë kujdeshëm sepse lojnë shumë pikë. Vllaznia ka një muaj që nuk fiton dhe natyrisht do të tentojë të bekthesen që të mërkurën në Vlorë, kur do të synojë fitoren e ndeshjes e parë çrifinalit të Kupës së Shqipërisë ndaj Flamurtarit.